Pse u shtua emri Rudina Hajdarit si përfaqësuese në Këshillin Politik, deputeti Edmond Stoiku zbulon arsyen. Tryezës së Këshillit Politik pritet të shtohet edhe deputeti Muslim Murizi. Lajmin e ka bërë me dije deputeti Edmond Stoiku përmes një postimi në Facebook. Sipas tij, 28 deputet firmëtar të tre grupeve parlamentare dhe të deputetëve të pavarur, të cilët kanë kërkuar ndryshimet kushtetuese, janë dakordsuar që të përfaqësohen në Këshill nga Muslim Murizi dhe Rudina Hajdari si kryetare e Komisionit Integrimit. Po pse u shtua edhe Rudina Hajdari? Edmond Stoiku tha për mediat: "Ky nuk është një ndryshim i bërë për ndonjë arsye, thjesht si realitet. Zonja Hajdari ka qenë gjithmonë pjesë e ligjshme e Këshillit Politik dhe në rastin e përzgjedhjes së zotit Murizi bëhet fjala për tre grupet parlamentare që dhanë dakordsinë për zotin Murizi. Janë ata që kanë vendosur legjitimitetin e këtij përfaqësimit."